Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Jumë pihen majët e gishtave, ja që farë të regon kjo për shëndetin dhe a duhet të mera kosteni. Nëse i hidni një styduar duarve, a herë do kuptoni se sa shumë thonë për shëndetin tuaj, Duart janë një indikator i rëndësishëm i asaj që ndodh me organizmin që nuk duhet i ignoroni. Xherrja në duar dhe në gishta. Kjo tregon se nuk merrni mjaftueshëm vitaminë B1, B6, B12 ose vitaminë E. Jepini rëndësi shëndetit tuaj. Nëse e ndjeni këtë, atëherë bëni një vizitë tek doktori juaj ose kërkoni për ushqime që përmbajnë vitaminat që ju duhen. Shenja, gishtat, gjur, blu Kjo të regonë qarkullimin e dobet ose nivele të ulta të, të oksigenit në gjak, shpesh nuk është e domshme, por nëse shocerojt me pneumoni mund të jetë një shenjë e sa mundje sa mushkrive. Ndjenj pyrje në majtë të gishtave Nëse ndjeni këtë atëherë keni probleme me qarkullimin e gjakut, si do qoft mund të jetë rezultat i një nervi të dëmtuar ose sëmundjes kardiovaskulare. Gishta të bardë, blu ose të mpirë, e gjitha kjo lidhet me sëmundjen bërgjer, që të rgonë se keni rritje të inflamacionit në enët e vogla dhe të mesme të gjakut. Shpesh është rezultat i pyrjes të duhanit. Thojnë të zbet, Nëse të shtyp një bazën e thojnëve për një ko, ajo do të kthehet e bardë, por pastaj për sërgjir rozë. Kjo është normale, si do qoftë, nëse baza mbetet e bardë, kjo mund të jetë një shenjë e mungesës së hekurit. Ju dridhen duar, fillim njështë, jepi një rëndësi, kafeinës që merni dhe nivellit të stresit. Shumë stres dhe kafe mund të shkaktoj dridhje duarsh. Nëse nuk e një as njërën nga këto, bëni një vizit për të mësuar më shumë. Pëllomba e kuqe Nëse ju ndodh kjo, shkoni urgent të këtë doktori pas të jësh një shenjë me së dhe të mëlqisë. Gishtat të ojnëtur Nëse ndodh kjo atë herë të regon se jeni një person që konsumoni shumë krip, provoni të mos e përdor një shpesh dhe të konsumoni shumë ujë. Duar të djerësitura, kjo mund të jetë rezultati një gjëndje tiroide të i përaktive, nëse vuani presaj shumë shpesh telefononi mjekun tuaj. Këto janë arsyet pse keni vazhdimisht mpirje duarsh dhe gishtë rinjsh. Duart përmbajnë disa receptor të prekes më të ndjeshëm në të gjithë trupin. Të gjithë këta receptor janë të lidhur me trurin nga një rjetë nervash. Nëse një nga këto nerva, ose një seksion i këtyre nervave të kurret, ose dëmtohet, trurin nuk mund të marrë të gjithë informacionin që tregojnë regojnë duartë. Pasojat mund të jenë mpirja e duarve. Një nga shkaktarët kryesor të mpirjes të dorës është sindroma e tunelit karpal, një gjëndje ku nervi mesi që filon nga para deri të këdora, filon të të kurret në kyqin e dorës. Kjo sindrom është e zakonshme, dhe për njërzit që kalojnë shumë kohë duke ponuar para kompjuterit, përveç më pyrjes, simptomat të tjera, të tunelit karpal janë edhe ndjestia si kur një ose disa nga gishtat e dorës, po ju shpojnë me gjilpëra. Përveç kësaj sindrome, më e duarve shkaktohet edhe nga njësër arstyrështë të tjera në disa raste, edhe më serioze. Nga diabeti dirit e këtë problemet me tiroiden, ja cilat janë disa nga rëstuet përse ju më pihen duart. Bëryli i tenisit Nëse luan i tenis ose golf apo mereni me aktivitete që kërkojnë për kujdesjen e dorës, kyqit ose bërylit, rezikojnë nga epikon diliti ose bëryli i tenisit. Kjo gjëndje vjen si rezultati mbi përdorimi dhe të lodhjes të tendinave të muskujve, të cilët fiksohen në të gjithë këtë pjesë. Disa nga veprimet që shkaktojnë këtë janë suvatimi, përdorimi i veklave hidraulike, prerja e mishit në guzhin, shtrëngimi i vitave e të tjerë. Çrregullimet të tiroides mund të mos jetë Gjëja e parë që të vjen dërmënd dhe lijet pa trajtuar. Një tiroide, jo mjaftu e shumë aktive, apo hipotiroidizmi, mund të qojnë në dëmtime të nervave të cilat transportojnë informacione me strurit, shtyllës kurizore dhe pjesës tjetër të trupit, nëse po përjetoni edhe simptomat të tjera të hipotiroidizmit, si rënje të flokove, shtim në pesh, apo ke një ftot, gjatë gjitë kohës është koha që ju të flisni me mjekun në tuaj. Goditje në tru Në pyrja ose ndjestia e shpimit me gjilë për mund të jenë shenja paralajmërues dhe të goditjes në tru. Simptomat të tjera të para të kësaj së mundje janë probleme me të folurin, me të menduarin marrë e mëndsh, shikim të turbullt ose shtrembërim të busqeshjes. Nëse të gjitha këto përshkruajnë atë që po ndjeni, bëni me njëherë një vizit mjekësore. Edhe nëse jeni të rinjë, mund të pësoni goditë në trup për ndë arsye ose tjetër. Rethë 10% të gjithave viktimave nga godita në trup janë më të rinjë se 25 vjeq. Të qënit në form ose aktiv fizikisht, nuk do të thotë se jeni të rezikuar nga goditja në tru. Cistet Cistet gan lion janë gjëndra jo kancerogene apo depozita që mund të formohen në të gjithë trupin, edhe pse priren të shfaqen mbi ose përreth kyqeve, këto ciste janë të zakonshme zakonisht ato shduken vetë vetiu. Në rast të kundur nevojite në dërhyrja kirurgikale. Diabeti, me sigurie dini tashmës dhe urinimi i shpesht, etja e shtuar dhe nivellet e larta të sheqerit në gjak, janë të gjitha shenja të para diabetit. Nëse po përjetoni këto simptoma, duhet të konsultoheni me mjekun tuaj. Nëse lijet pa trajtuar mund të zhvillohet mpirja e duarve, sti pasojit dëmtimi të nervave nga diabeti. Turbulim i shikimit, problemet me veshkan dhe zemrën, janë të gjitha rresti të lidhura me diabetin. Lodhje Kër ngrim pesha të rënda dhe imbajmë duart në pozicionet të parahaxme, rristin presionin në nervat të cilat ndodhe në sti të lëkurës, Kjo më pas shkakton djestin e mpirjes në sti përfashen e të gjithë gishtave. Përpichuni të bëni një gjumë të mirë dhe jepi një kohë trupi të pushoj, si dhe provoni të bëni një masaj. Munges vitaminash Mungesa e vitaminave të tila, si e, B1, B6 dhe B12, mund të shkaktoj shpesh në djestin e mpirjes të gishtat në dorën e majt ose në këmbën e majt, për të i stiguroni trupit të gjithë balancën e nevojshme të vitaminave. Êshtë e këshilueshme të konsultoni me një specialist në mënyrë që të merë një dozën e dur të vitaminave. Dëmtime në shpinë Problemet të shpinës zakonisht shfaqen me anë të mpiris të gishtave të veqel të dorës të majtë. Ky është rezultat i cili vjen pas fijeve nërvore u është kaktuar shumë të rësni. Qfar duhet të bëni? Shtriqeni sa më shumë shpinën për piqeni të praktikoni yoga apo ushtrime. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. Falemin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.